si zakonisht në asy dy pasqyra. Paramendoj një pasqyrë që është tepër e pastërt, edhe një pasqyrë që ka shumë sende në pasqyrë. Nëse kjo pasqyrë që është e pastër e shef vetveten në pasqyrën që është shumë e përlit, vetvetja i duket e përlit. Dhe gjithashtu, pasqyra që është e përlit, nëse e shoh vetveten në pasqyrën e pastër, do t'i duket e përlit. Dhe me thonë, dy persona në komunikimin që e kanë, ata patjetër të punojnë në vetvetes sefte, që të mund të shohin qartësinë dhe gjithashtu të drejtën në vetvete, që mund të shohin të drejtën në njëriun tjetër. Në librin e dytë, hashtag loneliness, vetmia, është një kapitull që shpjegon se si teknologjia do të ndryshohet në vitin mbas 20 vjetëve, 40 vjetëve dhe 100 vjetëve. Dhe ndikimi i teknologjisë në jetën tonë. Nëse ne vazhdojmë në këtë mënyrë të zhvillimit të teknologjisë, mbas 100 vjetëve nuk do ta kena jetën si e kena sot.